Këtë vërteton me shifra dhe fakte klasifikimi mbarbotror Numbeo, më i madhi i këtij lloji që merr në shqyrtim cilësinë e përgjithshme të jetesës në 248 qytete të mbarbotës. Tirana renditet në vendin e 224-t, e fundit në Evropë. Aspektet e marra në shqyrtim janë kosto e jetesës, transporti publik, siguria, sistemi shkollor dhe shëndetësor, mjedisi, ekonomia, klima e tjerë. Jemi të 24-t në botë për shtrenjtësinë e apartamenteve, thuajse në të njëjtin nivel me Milanon dhe Londrën. Në indeksin e kujdesit shëndetësor jemi në vendin e 246, të 90-të nga fundi në botë. Në indeksin e fuqisë blerëse jemi në vendin e 231. Në indeksin e ndotjes jemi në vendin e 242, ndër më të ndoturit në botë. Vetëm në indeksin e klimës renditemi në vendin e 85, sepse për fat të mirë, klima nuk korruptohet dhe as shkatrohet dot, pavarësisht se përpjekjet nuk kanë munguar. Është një raport real, i pandikuar nga asnjë lobim, që tregon të vërtetën e dhimbshme për ata që jetojnë në Tiranë. Është një raport i cili tregon qartë se të banosh në Tiranë nuk do të thotë jetosh. Jo vetëm për hir të Kosovës shumë klart jetesës, po për faktin se kemi një kryeqytet pa transport publik, pa parqe, pa hapësira sociale, me shumë trafik, shumë ndotje dhe plera kudo. Kemi humbur trashëgiminë kulturore duke shkatruar me bekimin e Edi Ramës, si barbar me lëkurë modernësh. Kemi fituar vetëm kullat të larta betoni, që si që cilëson të dje e minjorja dhe gardjen, simbolizojnë korupcionin monumental dhe zhbërjen flagrante të konceptit të qytetit. Dyshja Rama-Veliaj janë përgjegjës të vetëm kësaj masakre. Ky projekt që ka filluar vitë më parë, po shpaloset me shpejtësima ramanëse. Sa më shumë parat këtë nevojt pastrojnë, aq më shumë beton dhe kullat larta, aq më pak histori dhe trashëgimi kulturore, aq më pak gjelbërim dhe hapsire normale jetese. Ka vetëm një zgjidhje, largimi i dyshes famkeqe sa më parë, sepse ashtu si edhe Shqipëria, Tirana është në rrezik të zhbërjes.